Komisioni ndajmë për kushtimin ndaj Indo-Paqësorit dhe propozojmë një rritje 18% buxhetit për atë rajon. Buxheti përfshin investime për të forcuar konkurrencën me Kinën, duke rritur prezencën në atë rajon dhe demokracia e jon afron siguri lundrimi, survejim sëmundjesh, infrastrukturë për energji të pastër dhe teknologji digjitale. Ky buxhet na lejon të kundërshtojmë përparimin e autokracive, duke fuqizuar demokracitë nëpër botë, duke mbështetur median e pavarur, duke luftuar korrupsionin dhe duke mbrojtur zgjedhje të lira dhe të ndershme kudo. Na lejon të paguajmë kontributet tona për organizatat ndërkombëtare, sepse SBA ka nevojë të jetë në tryezat ku dëgjohet dhe ndikohet jeta e amerikanëve. Kam folur përsëri me Komisionin e Marrëdhënieve me Jashtë në Senat, kam kërkuar një datë se kur do të jetë dëgjesa e ambasadorit të ri dhe Komisioni zyrtarisht më ka thënë që nuk ka një datë për dëgjesën për ambasadorin e ri në Tiranë. Dhe kjo të letë të nënkuptosh që Jurikime ka shtyr pa afat qëndrimin e saj, edhe pse kam mbaruar mandatin e saj, duke treguar edhe një herë forcën, nga që ka qenë e lidhur si shef e kabinetit Blinken diku në departament, ka filluar në departament me Victoria Nuland, me atë ekstrem të majtë të diplomacisë amerikane, dhe këto lidhje e bëjnë që të jetë e fortë. Mbas zgjedhjeve të majit, në qoftë se opozita e Berishës përsëri do ta sfidojë, do të ishte një shuplak tjetër ndaj saj, e cila në 30 ka dështuar në politikat e diplomacisë amerikane, ekzekutuar me mediokritet, jo me elekuencë, jo me zgjuarsi, jo ashtu siç kërkon protokolli për një diplomate. Nëse shikoni hartën, rusofolësit ortodoks janë në pjesën lindore dhe jugore të Ukrainës. Mendoj se ai do një kontroll të plotë të bregut verior të detit Zi dhe po afrohet për të marrë Odesën. Which may be next, and then he also links up with Moldova, and I think we may do i drejtohet Moldavis, asaj republikës rebele ku ka ende trupa rus. Prej aty, do të kaloj në kufirin juglindor të Ukrainës për t'ju afruar Kievit, dhe deri diku Putin aty mund të deklarojë një fitore dhe të thotë se doja vetëm këtë pjesë të Ukrainës. Javën e kaluar fola për firmat perimedale dhe Flamur Çollaku tha që nga Soros, nga sigurimi i shtetit, një segment shkurtër kush ishte firma e parë. Tani çfarë ndodh në fesadën? Ne firmën e parë piramidale, firmën Arkont, e kemi ndaluar në Gjirokastër me 16 janar 1996. Dhe e kemi ndaluar, do të thotë që ne ram në dënimi të plotë të një veprimtarie kriminale të skemave financiare. Vim sot analiza, mendimi im personal, kjo është organizuar plotësisht nga Sorosi. Sepse sot të gjithë punësit e Sorosit, të gjithë lidhjet e Sorosit, sot janë në qeverinë shqiptare. Do ta themi pa frikë dhe me zë të lartë, se rëndoj këtë të doj. Dhe Sorosi ka qenë në kombinim të plotë me shërbime sekrete kundërshtare tonë, shërbimi serb, i cili ka financuar skemat piramidale. Dhe më vjen shumë keq, ne nuk kemi shko, unë jo vetëm çojm kam, por për Amerikën e Madhe të lirisë, unë e ndi vetën amerikan. Mbas falimentimit të një banke uokiste në San Francisco, pati
një lloj shqetësimi nga bota financiare se çfarë do të ndodhte. Rezervat federale a do t'i rrisnin interesat bankare apo jo? Në qoftë se nuk do t'i rriste, tregon që do të mbështesnin bankat e vogla, por duke dashur të luftojnë inflacionin, ata i rritën përsëri. Në fakt, muajin e kaluar inflacioni ishte tek 5-6%, ka filluar që të ulet, por me rritjen e interesave, problemi është që do të rritet numri i të papunëve. Duket e çuditshme, por një nga kokat e mëdha të financave Summers, të kohës Obamës, që nga Clinton i tha që të ulim inflacionin duhet të rrisim numrin e të papunëve, të papunësuarve. Sepse aktualisht në treg kam shumë monedhë se çfarë duhet të ketë dhe forca blerëse është shumë e madhe. Duke rritur numrin e të papunëve, ulet forca blerëse dhe kështu luftohet inflacionin. Është një problem që duket nonsens, por faktikisht kështu funksionon. Bankat amerikane sigurojnë $250,000 për çdo klient. Dhe kur paguajnë klientët, nuk paguan shteti, pagon inshuranca asiguracioni. Nuk e di a din në Shqipëri se bankat sigurojnë vetëm $25,000. Në qoftë se fillon zinxhiri i falimentimeve të bankave atje, depozituesit të siguruara kanë vetëm $25,000. Kjo duhet të thënë, pa krijuar panik, por të jenë realist, sepse paniku kryu edhe në SBA, sepse ka shumë klientë që kanë mbi $250,000 për të frenuar efektin domino, tha se do t'i mbështes shteti depozitët. Por sekretarja thesari tha që jo çdo gjë do të mbrohet. Problemi është që me rritjen e interesit, bankat e vogla e mesme humbasin shumë sepse investimet e tyre më së shumti janë bërë tek bondet e qeverisë, bashkive, pra me një fitim që afat gjatë me fitim jo të madh. Por me rritjen e interesave humbet një sasi e madhe. Dhe janë rreth $7 trilion të humbura nga depozitat e amerikanëve në stock market, pikërisht nga këto tronditje të tregjeve, sepse Biden i është dorëzuar kraut radikal të majt, ultra progresist, Warren, Sanders dhe AOC's. Pra, dikur ka pasur demokrat të moderuar, ata janë zhdukur. A ka forcë komuniteti shqiptar-amerikan? Shumë pak. Sepse dhe komuniteti shqiptar-amerikan funksionon thuajse si aty në Shqipëri. Ai problem. Nuk mund të krahasohemi me lobin hebre, grek, sërb, me lobinjën të forta që kanë kongresmen, kanë senator, shqiptarët nuk kanë arritur dot në këto nivele, edhe pse brezi i ri janë suksesshëm pas kryerjes në kolegje, janë PhD, arkitekt, doktor, inxhinier, dentist, pra një brez që premton që mentaliteti i shqiptarëve me amerikanëve të afrohet me mentalitetin amerikan, dhe të bëjë mundur që të jenë lobingu real për çështjen kombëtare shqiptare. Aktualisht jo. Është thuajse minor dhe përfaqësohet me disa organizata që më së shumti veprojnë New York, Michigan, Boston, por jo në Washington. Duhet zgjuarsi, por problemi fillon nga paratë e pista në Shqipëri, shembull Basha që pranon më mirë të marrë para ruse, $500,000, në vend që të kërkojnë ndihmë nga komuniteti shqiptar-amerikan, shpesh ne kemi bërë falas. Edhe më efektiv. Por kjo tregon se Moska, Beogradi, por dhe Athina kontrollojnë segmentet më të mëdha të politikës shqiptare. Rama hiqet si pro-amerikan, marrëdhëniet janë të ftohta, ka frikë të kalojë oqeanin, mbas hetimeve që vazhdojnë me FBI-n, dhe nuk mund të mashtroj pafundësisht Amerikën vazhduesi i partisë Enver Hoxhës. Për momentin tolerohet, me disa veprime mjafton të merrte një ftesë në Shtëpinë e Bardhë, mori 3.000 iranian, me këtë lloj logjike për të përfituar që të qëndrojë
sa më gjatë në pushtet. Por, kandili ti, e kam thënë, ka filluar të shuhet. Shqipëria ka nevojë për këshilltar, ka nevojë për lobist. Berisha ishte zgjuar kur mori Tom Riç. Një nga, po të themi, ministra, pjesë të kabinetit Bush, konservator, por që në krah kishte Fazliç. Pra, lobistët kanë problemet e tyre. Na lipset një ligj në Shqipëri të ndalohen partitë politike për fushatat, përdorin paratë shqiptarëve për të bërë lobbying këtu. Mjafton ambasada, dash në Washington, dash në Tiranë. Dhe kryesorja e kryesorës, ndryshimi i sistemit zgjedhor për të bërë të mundur që Shqipëria të aspirojë të ketë një demokraci përfaqësuese, funksionale dhe një shtet ligjor. While the market is up, there's a lot of people who are either underemployed or unemployed, dealing with that reality. And he's dealing with the threat, the newfound threat, the escalation over the past 3 years, as we noted on January 6th, of domestic terrorism. And that's the foundation for much of his work as our president. But as President of the United States, leader, at least in my mind still is, leader of Western nations and democracies and those who believe in self-government and the same principles that we've been espousing and promoting since our Declaration of Independence and our Constitution. Let's spin the globe real quick and then maybe we get into this conversation. You've got a resurgent Russia, an individual in Vladimir Putin who talks in terms of Mother Russia and reintegrating all Russian-speaking peoples. Remind yourselves in 2014, the invasion into Crimea, we haven't had anybody in Europe try to change boundaries since Hitler did it in 1941. And then after Crimea, he moves into the eastern provinces. You have, over the past several years, our administration, and I say this very candidly, has distanced itself, and I say from time to time, dissed our traditional allies in NATO, and frankly, didn't reach out and embrace our allies globally. So you add that factor. You take a look at China. Oh, I know in the United States, the president is also the commander-in-chief and the titular head of his party, but President Xi has all three of those titles as well, but he has much more authoritarian control over all three institutions. And you see this reemergence of China, the expansion of its sphere of influence in the East and South China Seas. You see its massive foreign aid globally. You see his personal presence, 2 trips into Latin America, massive foreign aid into the African nations. And then you put on top of that an unstable Eastern Europe with a super nationalism around some of these countries that 10, 15 years ago were viewed as emerging democracies, and the principles of democracy were expanding, and now all of a sudden a super nationalist approach in their leadership. You still have the ongoing challenges in Iraq and Afghanistan, an unstable Middle East, a leader in North Korea who should never have nuclear weapons. We're revisiting the whole notion of Iran and whether we get back into that agreement that was signed 5+ years ago, but the relationship with Iran and its position globally has dramatically changed, and frankly build on the appellation that President Bush, the criticism that President Bush gave him when he called them a terrorist state and one of the leading terrorist state, if not the most important terrorist state in the world, being in Lebanon and being in Yemen and supporting Syria and their influence throughout the entire Middle East region. And you say to yourself, Vice President Biden walks into the office every morning. Think about the challenges and the burdens and responsibility on that man's shoulders and on this administration. So what we do need now is a rethinking about our global leadership position, reconnecting with the traditional allies, rethinking our place in the world with this a much stronger China, a passionate leader in Russia, and all the other important, not peripheral, but almost equally important
Perëndimi e kishte më të lehtë të shpëtonte Shqipërinë nga komunizmi se sa shpëtoi Greqinë. Do të sjell nga arkivi çfarë thot Baleta rreth kësaj. Me Amerikën problemet janë më të komplikuara, sepse Amerika nuk ka hallën vetëm shqiptarëve, ka hallën e dynjas, ka hallën e veta. Nuk është interesi, domethënë çështja shqiptare nuk është top interest. Sulmi, çështë e nesërmen e ndalimit të bombardimeve, kur u ndalu bomba e parë kundër Serbisë, Serbia është vërë punës për të miqësuar Amerikën dhe për të izoluar Shqipërinë nga Amerika. Dhe janë më të zotë dhe më të shkatët se ne. Që është nga e ditë për të armiqësuar shqiptarët me Turqinë dhe me botën islamike. Kjo luftë 30 vjeçare që kemi bërë ne, në këto dy drejtime, dikush duhet të analizoj. Ne s'kemi takat, mos u lodhëm. Pastaj, lufta e fqinjve tanë për të na izoluar nga të gjithë, prapë nga fuqitë e mëdha. Dhe na çuan, na lanë tek Kina, tek Italia, prit, vjen koha e luftës. Komunizmi bëhet ideal. Por komunistët hynë luftë si sulmohet Bashkimi Sovjetik. Mas 41-shit, po. Mas 41-shit. Ajo vdekja e fashizmit ka qenë. Nacionalistët nuk luftuan kundër Italisë në fillim. Ballistët kanë luftuar kundër italianëve. Luftuan kundër, po se zot bën as dy hapa zbashku me njëri tjetrin. Anglezët ishte Kosova në mes. Në rregull. Atëherë ta thon. Ai ka qenë fakt. Ata nuk kishin për Kosovën në anglezët. Këta qenë për nga komunizmin unë nuk bi dakord me atë që vetëm shqiptarët vetë izoluan veten. Neve dhe ne edhe na izoluan. Perëndimi. Shqipërinë mund ta kishte shpëtuar nga komunizmi, më kollaj se sa shpëtoi Greqinë. Pa diskutim, që në fillim. Pra, në 60 ishte mundësia, pra. Detyra e parë në kohën e lidhjes Prizrenit ishte që ta afirmohej identiteti kombëtar shqiptar. Kongresi i Berlinit nuk e bëni këtë hap. Në shpalljen e pavarësisë shkuan deri një hap, bën një hap, por kombin e ndan. Prap, nuk është faj Ismail që parë me sa të dhënë në plaset të panevojshme. Sa është faj i shqiptarëve që mund u coptu. Ta majnë ata. Që zogun i lidhin durët, se e bën, i thanë do të djesh në urdhrat e Italisë, nuk është faj shqiptarëve. Është merita ati që qëndroj sa qëndroj. 15 vjet. Nuk është faj shqiptarëve, mas marimit luftës dytë botërore, që na kaluan në kampin e komunizmit. Pra unë nuk mund t'i fajtoj bukur. Tash është ndodhi, na lanë për Jugosllavinë. Ne na kanë lanë për Republikë të Shtatë Jugosllavisë. Shansi shpëtuam. Si atëherë. Mbaroi dhe kjo. Erdhi puna fatmirësisht u ngrit Stalini me. Po, pse përfituam. Dhe përfitimin e madh Shqipëria ka pas nga grindja Stalin Tito. Që ka bërë një analizë mënyrës se si ka lindur tingujt dhe fjalët e gjuhës shqipe dhe se si alfabeti i gjuhës shqipe ka qenë gati që në shekullin e 16. Hynë i blindi, ja tango, edhe sot se në tango, edhe shiti thot, unë e kam pa, thot, krytin e vajkushit, e kishtë të zanë trau arit. He talked about the mini Shenzhen zone. He talked about the mini Shenzhen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. The U.S., not Kosovo. Can you clarify what that means? Historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Shenzhen zone, which is now going to be an economic region. So, agreement. Did they sign an agreement with each other, or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They didn't... They did not sign with the United States. We're not a signature. President Trump signed something. We watched him. Yeah, correct. What did he sign? What did he sign? He signed a, how would you describe it, basically a letter acknowledging that they are going to work together and do this agreement. Maybe it's easiest to ask this way. Can you just lay out very specifically what each gentleman signed today? What was that? They both signed agreements to work together to normalize their economic and commerce relationship. Humans are not the same, right?
for both They sides? are 99.9% the same, but of course there's one point that's different at the very bottom. Masar Kolliçi. Ndërkohë që i vllai i tij, Mytesim Kolliçi, ka qenë senator në Kongresin e Lushnjës, ka qenë pikërisht personi që hapi punimet e Kongresit të Lushnjës dhe ka qenë kryetar i Komitetit Musliman Shqiptar, edhe kryemëfti i Tiranës, Durrësit dhe Kavajës. Kështu që për hir të vërtetës, ju përmendët edhe xhaxhain tim të ndjer, Adnan Kolliçin, profesor doktor Adnanin. Sigurisht unë jam rritur me frymën e djathtë, jam rritur me vlerat e të djathtës tradicionale. Jam rritur në një shtëpi që jam rritur në një farë mënyrë me politikë, më është brumosur që në rinin time të hershme, dhe sigurisht lidhja ime me të djathtën është sa e natyrshme, po aq edhe genetike në një farë mënyrë. Ke studiuar në Amerikë, në mos gaboj? Po, kam qenë në shtetin e Marylandit, kam patur fatin e madh edhe dua të t'jap, më vjen shumë mirë për këto pyetje që më bëni dhe për intervistën, më vjen shumë mirë që më pyesni për detaje shumë interesante. Unë kam luajtur tenis. Zoti Papa në Shqipëri kemi një traditë. Është dhe një klik që mos që ka luajtur tenis, që kur u hap tenisin në fillim. Po, e kemi traditë familjare në një farë mënyrë, edhe unë edhe im vlla, kam një vlla më të madh, kemi luajtur tenis. Dhe në vitin 2004, mbaj mend, unë jam shpallur kampioni moshave nën 18, under 18, në cilin vit jam vlerësuar me 50.000 lekë vjetra. Dhe në 2005 jam shpallur sërish kampion dhe kam marrë një kup, një vazo Chelsea si kup, si trofe. Ndërkohë, për shkak të tenisit dhe për shkak të notave të mia gjatë ndjekjes gjimnazit dhe pikëve që mora në testet e standardizuara, arrita që në vitin 2005 marrë një bursë në SBA për studiuar në një universitet shtetëror në shtetin e Marylandit, në qytetin e Baltimore's, kam qenë në Maryland, në Coppin State University. Dhe për hir të vërtetës kam përfituar dhe nga bursa e tenisit. Kam fituar një të tretën e universitetit dhe kam fituar me bursën e tenisit. Sporti gjithmonë favorizohet. Dhe sporti të qenurit student atlet, student athlete në Amerikë është diçka shumë e rëndësishme. Dhe për hir të vërtetës mund të jem nga paktët të rinj shqiptar që kam përfituar nga fakti që kam luajtur tenis në rinin time. Dhe me thënë të vërtetën ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme e bukur shumë ato 4 vite që kam ndenjur në SBA për të rikthyer në 2009 pranë familjes time në vendin tim për të ndjekur ëndrrën time, për të jetuar në Shqipëri dhe për të krijuar një jetë në Shqipëri dhe të ndjekur pasionin tim dhe ëndrrën time që ka qenë politika. Kishe mundësi të qëndroje në Amerikë për shembull përmes Sigurisht, patjetër kam patur, domethënë unë jam diplomuar me summa cum laude në universitet me nderimet më të larta, me një mesatare, jam diplomuar student with the highest GPA at graduation. Vetëm një B kam marrë dhe 41 A në studimet e mia dhe B-n e kam marrë në English, në honors English, sepse ishte sigurisht vija nga një vend që ishte gjuhë e dytë, pra nuk kam marrë asnjë B tjetër në universitet. Kam intervistuar për para sa kohësh një mik imi, Orhan Sakiqi, edhe me Sakiq keni të bëni. Kushuri imi, kushuri i babait tim. I ati vetë ka qenë nga një njeri i nderuar, Akil Sakiqi, pushtarak të zogut, pushkatuar përpara se komunistët të pushkatuar me intelektualët e Tiranës, nga të parët që është pushkatuar dhe trupi i tij, eshrat e tij ende sot nuk dihet, nuk kanë një varr. Dhe është një figurë e lartë si Akil Sakiqi, që është i ati Orhan Sakiqit, është një prej të paktën 5.000 pushkatuarve që ende sot nuk i dihet se ku janë eshrat. Zgjedhjet vendore janë zgjedhje vendore, nuk kanë zgjedhje partijake. Përsëri abuzohet diaspora se shqiptarët që jetojnë jashtë nuk votojnë. Në fakt, për zgjedhjet vendore nuk ka pse, sepse nuk kanë rezidencën, nuk paguajnë taksa, ndërsa për zgjedhjet politike, ashtu se dhe votues të ndryshëm italian, argentinës që jetojnë në SBA kanë drejt votojnë. Është një problem hershëm i prekur nga Fokusi, nuk është diçka e re, kam pasur një koment vite më parë, ta dëgjoj një herë. A duhet votoj diaspora? Natyrisht që ne jemi shumë shqiptarë që jetojmë jashtë Shqipërisë, nuk kemi dëshirë të na quajmë diasporë, sepse ne jemi shqiptarë që jetojmë jashtë, kam thënë dhe herë tjera. Çfarë mekanizmi mund të gjendi që në qoftë se janë 200.000 ose 300.000 shqiptar në Amerikë, le të themi e njëjta gjë në Gjermani, në Itali, po në Greqi,
Mbase, nga SBA mund të kishte 5 deputet, nga Greqia po 5, nga Gjermania, do të thënë të bëheshin një rreth 30 deputet nga njerëzit që jetojnë jashtë për të përfaqësuar në Parlamentin shqiptar. Në qoftë se ai parlament ka 140, mund të shkon të 200. Ka kosto, kjo mund të shikohet, mund të ulet numri atje, mund të ketë një mekanizëm tjetër. Për shembull, italianët që jetojnë në Argjentinë, nga 42 milion banor që ka Argentina, rreth 24 milion me origjinë italiane, dhe votojnë për 6 deputet, edhe në Senat. Ju duket çudi, Noli ka ardhur në Parlamentin shqiptar si përfaqësues i votuesve këtu në SBA, përfaqësonte Mërgatën, kolonitë shqiptare. Dhe Noli arriti të bëjë dhe kryeministër 6 muaj, genial, por në qeveri ishte shumë mbrapa me zogët. Problemi është se si do të realizohen zgjedhjet dhe votimet e diasporës. Do t'i organizojë ambasada? I bie. Do t'i organizojnë partitë? Problematike. Por kjo mund zgjidhet. Sepse, si shtetas edhe Amerikan, pak gjëra kemi mësuar dhe këtu, i kemi parë në përbordet e votimit, pensionist ose student, numratorët dhe vëzhguesit, jo partijak. Mbase ne këtu, ose në Gjermani, në Itali mund të jepnim një shembull atyre se si mund të bëj dhe se si mund të realizojë kjo. Diaspora ka drejt, s'po i them diaspora se është greqisht, Mërgata, ka drejt sepse ne mbase taksa në Shqipëri nuk paguajmë, po çdo shqiptar që jeton jashtë nga vitet 90 e pas, të paktën nga 10.000 ose 20.000 dolari ka çuar në Shqipëri. Për të mos folur për biletat e udhëtimit, plazhet, vendimin që çdo shqiptar jep atyre pjesëtarëve të familjes që ende janë atje. Nga unë, Robert Papa, natë në mirë.